Të gjithë kemi ditë të caktuara kur ndihemi të lodhur dhe nuk kemi dëshirë dhe vullnet të bëjmë ndonjë punë. Por disa njerëz këtë gjendje e kanë të përhershme. Me që po flasim për dembelët, e dini që njerëzit shpikin pajisje të ndryshme kryesisht për ta bërë jetën tonë më të lehtë. Nga mira shpikje të reja që bëjnë çdo vit, duket se qëllimi për krijimin e tyre është përtacia dhe dembelizmi këtyre njerëzve. Nëse vazhdojmë kështu, do të arrim në një pikë që çdo veprim tonin do të arrim ta bëjnë robotët dhe pajisjet e shumta. Sidoqoftë, duke lënë me një anë anët negative, disa nga këto shpikje në të vërtetë mund të ndihmojnë njerëzit me aftësi të kufizuara të bëjnë gjëra të caktuara nëpër shtëpi. Por shumica këtyre pajisjeve që do të shihni do t'ju bëjnë të pyesni veten a është vërtet e nevojshme diçka e tillë. Këtu janë 20 shpikjet më të mira për njerëzit dembel. Para se të fillojmë, do ju lutesha që t'i bëni subscribe këtij kanali dhe pastaj të klikoni në ikonën e zilës që të mos humbisni asnjë postim të ri. Shpikja e parë që do të shihni sot në të vërtetë zgjidh dy probleme të mëdha në shtëpitë tona. Njëri është problemi të harruarit hapur kapakun e tualetit dhe i dyti është prekja e kapakut të tualetit për ta ngritur dhe për ta ulur përsëri. Pedalja kapakut të tualetit është një copë plastike që mund ta komandoni me këmbë dhe të bëjë veprimin për ju. Pedalja ju lejon që të ngrini kapakun dhe kur të hiqni këmbën që aty kapaku të ulet automatikisht poshtë. Madje pa patur nevojë ta prekni përsëri tualetin, i cili le ta pranojmë jo gjithmonë është i pastër. Bërësi kokoshkave nuk është vetëm një makineri e zakonshme kokoshkash. Aty jo vetëm që ato përgatiten, por makineria ju mundëson që edhe t'ju ahedha ato direkt në gojë në momentin kër ju jepni komandën. Ka mikrofon të inkorporuar dhe është gjithmonë gati të hedhë kokoshkën kër ju thoni komandën pop. Makineria llogarit pozicionin e gojës bazuar në tingullin e zërit tuaj dhe lëshon kokoshkën në drejtimin e caktuar. Kjo është makineria e përsosur për lojtarët që nuk duan të ngjitet i ndyrë në përtastet e kompjuterit apo lojës që po luajnë. Por ndoshta mund t'i bëj kurioz lojtarët e tjerë sepse po e thoni kaq shpesh fjalën pop. Nuk e di nëse ka njerëz që e kanë të vështirë të qërojnë një banane, por gjithsesi kjo pajisje besoj se ju habiti. Në fakt, kur e shet duket më shumë si një hapse shishesh sesa një qëruese bananësh. Sidoqoftë, kjo shpikje ngre më shumë pyetje sesa jep përgjigje. Ndoshta për njerëzit me aftësi të kufizuara është diçka shumë e vlefshme. Tharësja e trupit është një shpikje e destinuar për ata njerëz që janë shumë dembel për të fshirë trupin e tyre apo dhe të marrë një përfshirje në radhë të parë. Thjesht hipni mbi pajisje dhe lereni të fryjë ajër të ngrohtë në të gjithë trupin tuaj derisa të jeni të thatë si një gjethe në verë. Pajisja është e disponueshme në Amazon, por duket se nuk ka shumë pajisje të porositura. Me sa duket, shumë njerëz kanë preferuar peshqirin. Të kesh një kafshë shtëpiake është një përgjegjësi e madhe, veçanërisht nëse keni një qen. Ju duhet të bëni disa detyra si për shembull t'i ushqeni, t'i lani, t'i nxjerrni shëtitje dhe të luani me to. A nuk do të ishte mrekullueshme nëse dikush shpik një pajisje që do të bënte më të lehtë ndonjërin nga këto detyra? Këtu kemi shpikjen e radhës, një pajisje që do të luaj me qenin tuaj pa që nevoja që ju të ngriheni fare nga kulltuku. Thjesht hidhini një top tenisi dhe të filloj argëtimi. Thjesht mësojni qenit tuaj se si ta vendos përsëri topin në pajisje dhe nuk do t'ju duhet të qoheni më nga vendi ose të ndërprisni punët tuaja. Mbledhja jashtëshitjes së qenit tuaj është një nga detyrat më të vështira dhe të neveritshme që keni. Po sikur të mos keni nevojë ta bëni më tani e tutje. E po kjo është ajo për të cilën pajisja e radhës është krijuar. Në thelb është thjesht një qese që mbërthehet me rrip në pjesën e prapme të trupit të qenit tuaj. Jashtëshitja e qenit bie direkt në qese dhe ju nuk keni pse të ndodhni duart apo ambientin.
A është e për i lodhshëm përdorimi mouse-it? Besoj edhe shtypja e tre tasteve të kompjuterit ju lodh dhe për më tepër nuk mund të shtypni të treja në të njëjtën kohë. Për këtë është krijuar shkopi që po shihni në video. Personi që e krijoi këtë pajisje patjetër që e ka parë të dobishëm këtë krijim. Shumë njerëzve u pëlqen të lexojnë shtrirë, madje ka nga ata që leximi ndihmon edhe për t'i zënë gjumin më shpejt. Por problemi është se kur mban kokën lart me jastëk për një kohë të gjatë, mund t'i dhëmbi koka ose qafa. Fatmirësisht për këtë na hyn në punë shpikja e radhës. Mund t'ju duket paksa qesharaki kur e shihni në fillim, por mendoni se sa e dobishme është. Këto syze lejojnë që shikimi juaj të bjerë në këmbë të drejtë me faqet e librit në mënyrë që ju mos të detyroheni të mbani jastike të lartë për të ngritur kokën. Në aplikacionin Kushiten pretendohen se syzet ndihmojnë edhe me lodhjen e syve tuaj. Gjithsesi mbeten për t'u provuar. Nëse njerëzit do ta njihnin këtë produkt para kampionatit evropian, djali që e shpiku këtë do të ishte bërë milioner, sepse ky produkt është padyshim gjenial. Me këtë nuk ju duhen dy pajisje të ndara për të kontrolluar televizorin tuaj dhe për të hapur shishet e birrës. Kjo ju kursen edhe disa sekonda që ju nevojiten për të shkuar në kuzhinën tuaj dhe për të hapur shishen përpara se të ktheheni për të parë lojën. Pajisja eliminon mundësinë që ju të humbni çdo lëvizje të lojtarëve tuaj të preferuar. Me sa duket, shumë njerëz e paskan të vështirë qërimin dhe prerjen e bananës. Për shkak se coptimi një bananeje me thikë është punë e vështirë për disa njerëz, dikush e shpiku këtë pajisje për të shkurtuar mund dhe kohë. Ky produkt është listuar në Amazonën citatin e një prerësi bananeje në kategorinë e mjeteve prerëse, pajisjeve të kuzhinës dhe prerësave të frutave. Pavarësisht se disave mund t'i duket si një pajisje pa kuptim, ka njerëz që e porosisin dhe janë gati të paguajnë $7 për të. Ka shumë njerëz që thjesht përtojnë të rregullojnë krevatin në mëngjes. Kjo shpikje është pikërisht për këta njerëz dembel. Quhet mbulesa zgjuar dhe me shtypjen e një butoni rregullohet vetë mbi shtrat. Kjo karakteristik në vetvete bën këtë shtrat me të vërtetë të mrekullueshëm. Por nuk mbaron këtu. Shtrati ka dy zona të pavarura të kontrollit të temperaturës, e cila është perfekte për çiftet që kanë preferenca të ndryshme të ngrojes dhe ftojes. Kjo pajisje do t'ju jap fund shumë zënkave në çift. Pajisja që po shihni është një mikrovale vogël që mund ta vendosni lehtësisht në tavolinën e punës. Do të kishte qenë lezetshme edhe sikur ta lini me kaq dhe të mos përmendim funksionet e tjera, por shihni pak. Krijuesit e kësaj pajisje i vendosën disa veçori më shumë për ta bërë atë shumë moderne. Mikrovala kontrollohet përmes një programi kompjuterik që lidhet me një port USB. Nëse keni një vak të paketuar, mjafton të jepni komandën e duhur dhe ajo do të skanoj ushqimin dhe do të vendos vetë se sa kohë duhet të përgatitet. Megjithatë, kjo nuk është e gjitha. Mikrovala mund të vendoset në një pozicion vertikal që të mund të funksionojë si një tabel ku ju vini shënimet më të rëndësishme. Bërja sanduiqit për shumë njerëz është një humbje kohe. Duhet të presësh bukën në feta, ta lyesh me majonezë, të vesh mishin e tjerë. Kush ka kohë për këtë? Me sa duket, gjenit që qëndrojnë pas kësaj shpikje, janë dembel dhe përtojnë të përgatisin vetë sanduiqin. Ju prezantoj me sanduiqin e paketuar. Kanaqe ose paketimi përmban gjithçka që ju nevojitet për të bërë një sanduiq, bukë, majonezë, qofte dhe gjithçka tjetër. Mjafton të hapni kanaqen dhe për një minutë keni një vak të gatshëm. Përkëdhelës i kafshëve shtëpiake është një makineri që përkëdhel kafshët tuaja për ju. Po e dëgjuat mirë, mund të ketë njerëz aq dembel sa përtojnë të përkëdhelin kafshët që kanë në shtëpi. Teknikisht është një krah mekanik që ledhaton trupin e kafshës suaj. Ky produkt në fakt nuk është akoma në shitje, por sa po të dalë në treg mund t'a blini dhe t'ja dhuroni njeriu më dembel që njini.
Cila është gjëja më e lodhshme në procesin e ngrënjës akullores? Asgjë, është thjesht akullore. Si do qoftë me sa duket për shpikësit e kësaj makinerie, është e lodhshme. Ata mendojnë se për ju shtrëmbërot kyqi duke këthyr ka ushi në të gjitha anët. Kështu që kanë gjetur një zgjidhje. Kanë bërë që ka ushi të rotullohet vetë. Mund të jetë ide e mirë për personat me aftësi të kufizuara. Kurse për të tjerët, le ta pranojmë që është një pajisje pak ekstreme. Qëndrojmë tek pajisjet që është inkorporuar një motor shtes. Këtë herë bëhet fjalë për një pirun të zakonshëm që është vendosur një motor për të rrotulluar, kryesisht për ngrënjën e spagetit. Edhe këtë herë bëhet fjalë për një pajisje që mund t'ju vi shumë në ndim njerëzve me vështirësinë e lëvizje të duarve, por shumë mirë mund t'a përdorin edhe dembelët. Pajisja në fakt nuk është e karikueshme dhe kërkon 3 bateri të mëdha që të mund të funksionoj. A do t'a blinte ndonjëri prej jush? Kjo shpikje e vogël ju lejon të bëni dy topa dobore perfekte në të njëjtën kohë. Ju do të pyesni pse thjesht nuk përdorim duart për këtë. E po me sa duket ka njerëz që portojnë ose kanë shumë ftohtë për të bërë vetë topa dobore. Pajisja shitet në Amazon dhe tek përshkrimi shkruhet se është një produkt i lehtë për të përdorur dhe esencial nëse doni të luani me dobor. Në fakt nuk është se pa këtë pajisje nuk luani dot në dobor, por me sa duket disa njerëz e marrin seriozisht këtë dhe e porosisin. Për disa njerëz ndoshta është e pakuptimt, por po ta mendoni është një zgjidhje goxha praktike. Nëse i vogli juaj shëtit këmbadorazi nëpër shtëpi, atëherë është mirë që këtë shëtitje të tyre ta shfrytëzoni. Rrobat e fëmijëve me pastrues dyshemeje në pjesën e poshtme bëjnë pikërisht këtë. Fëmia juaj tani jo vetëm që mëson të lëviz vetë, por ju ndihmon edhe në punët e shtëpisë. Këto rroba në formë paliçetash vijnë edhe në ngjyra të ndryshme. Mund të përdorni një pal paliçeta për pjesë të ndryshme të shtëpisë. Zgjidhje e bukur dhe siç tham goxha praktike. A ju pëlqen të ngisni bicikletën, por jeni shumë dëmbel për të ngritur nga divani? Kjo që do të shihni është pikërisht për ju. Duhet të shkoni të bëni një punë, por jeni të mbërthyer pas kulltukut dhe përtoni të qoheni. Disa inxhinierë kanë menduar për ju. Kjo është një nga ato pajisje që ju përsëri mund të pyesni veten nëse ishte vërtet e nevojshme të krijohej. Në thelb vazhdon të jetë një biçikletë, por ka një ndenjse si kolltuk që përdoruesit t'i duket vetja si në rehatin e shtëpisë. Fatkeqësisht nuk është akoma në shitje pasi personat që e kanë montuar e kanë bërë për përdorim vetjak. Pajisjen që do t'ju tregoj tani e keni parë me qindra herë dhe me të vërtet ju ka shkurtuar punë kur keni qenë me nxitim në korridoret e ndonjë qendre tregtare. Gjithsesi është një pajisje tipike për njerëzit dëmbel që nuk duan të bëjnë shumë aktivitet fizik. Si mund të përtosh të ngjitesh një pal shkall? Me siguri kjo pajisje ka shënuar fillimin e fantazisë së njerëzve për të krijuar objekte dhe pajisje qesharake për të bërë disa punë që shumë mirë mund t'i bënim duke u lodhur pak. Kjo është arsyeja kryesore në fakt se pse kjo pajisje meriton të jetë në vendin e parë. Cila nga këto shpikje për tacësh është e preferuara juaj? Na e tregoni në komente.